Ky kontenjer kishte 100 qim pako me kokain, por që ka ndodhur në portin e dursit. Aty ku skaneri nuk ka vrejtur asgjë. E si pas fotos ekskluzive të sigurua nga report televizion, ky kontenjer është i pastor. Ndërsa pritet që kjo dosjet të kaloj në ditet në vijim pram progorisë posaqme kundër krimit e korupcionit, aty ku dushohet se kemi të bëjmë një linjë të trafikut në dorkomtar të kokainës. Për e tuesit, veprimet e shoferit e kamionit Asan Saliu, shien të dyshimta dhe ndajti tashmë është vendosur një mas siguria arest në qeli. Saliu, nga njëra anë deklaron se u kërcenua me jetë për të mos njoftuar policin, por, rezulton se ka njoftuar menagerin Marson Murataj, i cili po ashtu tashmë është në qeli. Gëzim Kalaja është personi i treti arestuar i cili thotë se nuk ka as një djeni për qfar ka ndodhur, por, është telefonuar nga pronari, Trifon Murataj dhe me stafin kam bërë një mbledhja online në zyrat e kompanis. Një tjetër pikë që mbetet mister në këtë njarje, është fakti se, Me zditën e 29 djetorit për e kompanis, bërë një mbledhje dhe pasi kishin nisur të shkarkonin disa arka, nërpresin punën dhe njoftojnë policin. Prania e kokainës në kontenjerin që në portin e dursit rezultoj i pastor, është zbuluar vetëm në 30 djetor, kur policia zbarkon në oborin e kompanis Ziko Shëa. Si pas proces verbaleve aty, janë gjetur 100 pako të cilat, pas peshimit kanë rezultuar se janë afro 119.5 kg kokain, ardura nga Ekuadori me tranzit portin e Gjotauro, Itali. E ndërsa shoferi Saliu në deklarimet e ti pretendon se a fërfshatit Romanat, a i është kontroluar për afro 30 minuta nga 4 personat pa njohur të cilët janë prezentuar si shteti.